Ti je forca ime, qetësia ime, dashuria ime më e pastër që kam njohur ndonjëherë. Në çdo hap të jetës sime ke qenë pranë meje. Ju unë kush? S'e di. Dielli s'e besoj, s'e di, nuk e di. Hiç, nuk e beson kurkush? Një. Bënu gati. S'e besoj. Qaj që s'e besoj. Jo, zemrën. Ufa, para se me lexu është pika e më e fortë dhe pika e më e dobët. Unë e kallzova ma herët edhe një histori edhe gjatë atij përjetimit edhe Dielli u konë pjesë e mbrendshme e jemja që e kena kalu bashkë edhe unë e sot gëzona që ja kena dalë dy veta. Unë e gëzona që Dielli është për mrekulli të Zotit. Pa zemrën, faleminderit shumë, inshallah. Unë e thom një shprehje pi shpirtit edhe armiku i armikut tem me gëzoft një fmi. Është diçka që e thom pi shpirtit, se është diçka që më ka plotësu në formën më të bukur edhe tash s'muj me gjetë edhe fjalë, kështu që s'po du me tepru, po munona me lexu se krejt bota më më shkru, më fal edhe print edhe gjithkush, unë për Diellin jam ndryshe se edhe puna jem, ai u kon ai që sa herë kum ardhë në shpi, kum zonë tu flajtë në sallon, Të të prit. Po, me një gjysë syni, derisa u rrit, ose tu më thonë, mam, a ke mri ka dale se ka që e qëtu afër lagjes. Edhe më vjen mirë që është rrit para kohës, ka njerë më vjen keq se ka shiju bashkë fëminin, qysh duhet tu e marrë përgjegjësinë e një petkut një të moshumit, po t'i nalin fjalët edhe të shoh çka ka ditë me thonë beba vogël, edhe pse i ka bo 18 vjet. E dashura nën, okej, e ka ndreqë pak për shkak kamerave. Nuk e di nëse fjalët do të jenë ndonjëherë të mjaftueshme për të shprehur gjithçka që ndjej për ty. Ti je forca ime, qetësia ime, dashuria ime më e pastër që kam njohur ndonjëherë. Në çdo hap të jetës sime ke qenë pranë meje, duke më mbështetur, duke më udhëzuar dhe duke më dhënë zemër edhe kur unë vetë nuk besoja në veten time. Kjo letër është e paktë, por le të jetë një surprizë e bukur për ty, që meriton më shumë se gjithçka. Të uroj fat edhe jetë sa më të lumtur bashkë me neve. Je krenaria jonë, të duam shumë. Pa djali. Unë krejt që di me të thonë, drita nënës, ti je fryma jem, edhe e falenderoj Zotin, i përkulem, i çoj durt nalt e bi për toke, e me qiell, e me det, e me borë, për mi thonë falemnderit, edhe në qëtë sekond më mshu fryma, une jam me sy mbyllën e plotësume se e kum shiju ndjenjën më të bukur në botë, edhe e kum shiju në formën më të bukur amësinë prej Diellit se unë kur s'isha ndje që kjo nanë, nëse s'ish kon Dielli ai që kish ditë mu m'bo kaq nanë. Do me thonë, 50-50 e kena për me mri këtë stadin e ndjenjës. Faleminderit shumë, se di, faleminderit lap shumë. Faleminderit shumë. Për një me nuk ka çmim që mundet me. Din ti me na i mshel Jo, gojën kjo neve. s'paguhet. A jo.